E falenderojmë Padin Zot me falenderimet për zemrëta që i bëjmë sundusit madhë gjithësis. Përshëndetim pejgamberin Muhammed Aleyhi Selam, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti dhe mbi gjithë ato njerëz të ndershëm që ndjekin rrugën islame, deri sa vëllezër dhe motra të nderuara dalim përpara Zotit gjithësis. Dëshmojmë si çdo xhuma që sundusi madh suprem i këtij universi është një dhe një i vetëm dhe pejgamberi Muhammed Aleyhi Selam i dërguar i ti. Vëllezër dhe motra të nderuara, këshilloj veten time radhë parë dhe pastaj gjithë secilin për jush, për të qenë njerëz vepër mirë, për të qenë njerëz të sinqertë derisa të vijë çasti që do udhtojmë, se gjithë secili prej nesh është me qira e gjithë secili prej nesh është udhtar. As ka gjë të vetën të përjetshme, as kur shkoj ke i madhi sot s'do marri asgjë. Kjo xhuma e begat që jemi asnjëherë, vetëm nëse ka diçka e cila e ndalon pra smundja apo gjëra të tjera, gjithmonë duhet me e vlerësu maksimalisht. Sepse Zoti gjithësisë nga mëshira dhe rahmeti i tij ja ka bërë atë sebeb për të falë gjinafet. Përveç shumë gjërave të mira të tjera, ka dhënë pejgamberi Muhammed alayhis salam as-salawatul khams, ta pesë faljet ditore. El-jum'atu ila al-jum'a, e nga e premtja deri në të premte. Nga Ramazani në Ramazan, mu kefiratun li ma bejnehum. Zotit jësi se ka bose bebë mi falë gjinafet që i bën njëri ju. Asë njëri për i nesh, lezër dhe motra të ndëruar, nuk ish manget do të totalisht gjinafet. Gjithë sfida jonë është që përpichemi, por në të njëtë në kohë e kujlibrojmë dhe e vem peshore dhe shtojmë veprat e mira që me mund atë që na del neve e keqe e na veprat tona edhe nga shpirti jonë. Ishte i ditë e profeti Muhammed a.s. me shokët e ti, dhe ndërto më i vequar Ebu Bekri. Edhe filloj të i tregoj për gjennetin. Dhe i tha gjenneti i ka 8 dyer. Një derë është dera namazit, një tjetër është e Ramazanit që është Rejan, e mëra. Tha gjithse cili çfarë ka pas specifik, të fuqishme, do thirën nga jo derë për të hynë gjenet nga jo derë. Ai që ka pas namazin e fort, nga namazi, ai që ka pas agjërimin e fort, agjërimi, e më radh, veprat e mira. Tani, shokët e profetit ishin ambicioz dhe Ebu Bekri në veçanti, sepse ishte udhëzuar mirë dhe fuqishëm në islam. Edhe i tha, oj, dërgumi i Zotit, kam i merak. Ti thej që gjithë se cili thirret nga dyert e xhenetit që ka qenë më i fort në besim ke ajo dhe ka bërë më shumë veprat mira. Tha, a ka ndonjëri që thirret nga gjitha këto dyert? Tha profeti, po, dhe unë shpresoj ti t'jesh për tyre Ebu Bekri. Që të regon, vetë pytja e Ebu Bekrit ishte reale, aktuale, pa fund. Tha, a ka ndo një, tha, jo të gjithë ne. Mos t'i bëjmë gjevin vetës. Tha, do ketë ndo një, pra janë të specifikuar, janë të veçantë. Dhe gjithë se cili për nesh dhe të shofi, kush është dera e ti, porta e ti, që ta shtoj e ta fuqizoj veprën e mirë ka jo. Tani, kush nga ne ngrehet tu dhe thot, unë dhe Ebu Bekri jemi afër në besim, ka gënyrë vetën edhe në ka gënyrë edhe ne. Sepse, kur jenë klasë parë, s'mund pretendosh që t'jesh në universitet. Edhe shokët e pejgamberit, a.s. i kaluan gjitha provimet e kësaj bote dhe në fund fare thamë prapë kemi qenë jo shumë mirë aty ku duhet. Ato ishin përgëzuar me xhennet. Dhe herë pas herë i shikoje që i rrisin lotët nga frika mos përshkojnë në xhenem. Ne më shumë jemi në xhenem dhe na shikon vetëm duke qesh sikur e kemi të fituar në xhenetin. Pse ka të bëjë me përgjegjësinë, me frikë respektin ndaj të madhit Zot, ka të bëjë me diturinë, ka të bëjë me vizionin, ka të bëjë që ta kesh shpirtin e pastër në emrin e të madhit Zot. Gjithsesi, hutbja e sotme do ndërtohet mbi disa veçori, mbi disa vepra të mira që nxiten. Apo që ne vendoshta të shikojmë veten në pasqyrë, që ai përkasim ndonjë vepër të mirë apo hasha lillah, ndoshta kemi më shumë qiell dhe do të na përfshinë ve zjarri i xhenemit. Ishte një ditë profeti alayhis salam në xhami, edhe po bënte bisedë mbasi kishte mbaruar falje namazit. Edhe tha, o shokët e mi, dashur, ta tani në këtë dera xhamis do hyjë një person i cili Zoti ja ka borrë si xhenetin.
Edhe gjithë çuditën se Ebu Bekri ishte aty, Omeri ishte aty, Osmani ishte aty, Aliu ishte aty, njerëzit e mëdhej. Kolozët e cilët i hyri Islami thellë në shpirt edhe në zemër. Tan kush sheka ky person që do hy tani në xhami, edhe e pas ka vulosi do shkojnë në xhenet. Pra çfarë ka ky më shumë se ne? Çfarë bën ky në gjë të jashtëzakonshme? Edhe hyn një person aty i cili sa kishte marr abdes, bile sa skohën vakti e namazit se kishte kap me xhamat dhe u fut për tu fal. Edhe 3 ditë rjesht ndodhi e njëjta ngjarje. Gjithmonë thoshte profeti tani do hyn në xhami një person që ja ka bërë rrit Zotit xhenetin. Edhe kur ndodhi për herë tretë, një nga shokët e profetit i shkoi mbrapa këtij personi që ishte përgëzuar me xhenet. E tha, ta shikoj jesh, çfarë bën ky? Që i madhi Zot e pasa gradu kaq shumë. Edhe shkon mbas atij, kur shkon ke shtëpia i thot, kam bërë një debat me babain, e gjeti si sebeb, e tha, nëse ke mundësi të ri pak kohë këty, derisa të rregullohen raportet në shtëpi. Edhe ai derën e kishte hapur për mikun, për shok. Dhe ky kishte shkuar me qëllimin se kishte bërë debat me babain, me pa çfarë veçorie ka ky person që çeka i xhenetit. Edhe mbasi shoqërohet sa kohë, aq sa i mjaftoi, paqja i s'kishte as i dallim nga të tjerë. E më meni vetë, tha vetëm, Zoti e dim pse ky në xhenet e unë jo. Pse s'më tha mu profeti dhe i tha këti. Edhe e pyti, tha, kjo jeta jote? Tha i po. Po tha, atë themi diçka që profeti ka thënë për ty, 3 ditë rjeshi e nga banorët e xhenetit, po ti tha atë që bon ti e bëjde unë fale, shti fale, mu përmen Zotin i përmen Zotin unë, ka që e ka kjo punë. Nuk e di, tha, pse të pas ka dalu i madhi Zot në ime. Edhe ndaj atyre njerëzve që dë gjungë. Tha, a i, ky jam unë. Me drejt, tha, ky jam unë. Ky që pe. Kur dolën nga dera për ta përcjell, a i eci pak dhe ta ndali se kom. Dhe i ndali. Tha, themi dhe i veçori që kam, që ti nuk e shikon dhe njerëzit nuk e shikojnë. Tha, ma dhuj. Tha, cmir, zili dhe urejtje, s'kam për askon. Ibrahimi a.s. ka thonë, me Kur'an është vërtetu, jo me la të më vërë u malu ala benun, illa men e të Allahë bi kolbin selim. Tha, në ditë në gjykimit, Ibrahimi a.s. pejgamberi ma tha, ditë në gjykimit, zbëm dobi pasuria dhe fmijet, vetëm kush i paraqitet Zotit me zemër shëndosh, me zemër të pastër. Tha, o filan, a do në dish dhe i gjo plus me gjithse pe? Tha, po ma thuj, tha, cmir, zili, urejtje, për askën s'kam, zemrën, qelibare kam. A, tha, a, atere po. Kjo ma vërdetoj, tha, kjo t'ka qunë gjenet. O min shi ati hile Ibrahim, idhë gja rabbe u bi kalbin selim, ka thënë Kurani, dhe nga sojti, lojti, kur fletë për Nuhun a.s., për pejgamberin tjetër, thot nga lojti ishte dhe Ibrahimi, kur i erdi Zoti dhe i paraqite në këtë botë me zemër të pastër, shëndosh. Pra këtë veçori kishte, zemrën e mirë, zemrën pa urrejtje, pa cmir, pa zili, për njerëzit. Pra, që tregon, kur s'ke urrejtje, s'ke cmir, s'ke zili, ti je i mundshëm që njerëzit të rinë paqe edhe mos të kenë asnjë dëm prej teje. Tha, el muslim, men selim el muslimun, e min lisani jo edhi. Tha, i profeti a.s. i tha njerëze, ti ju tregoj musliman në vërdet. Po, i tha në to. Tha, musliman i vërdet, ja i me fjal, musliman e me emra neve, haqije, loj, loj, emra shbukur, Muhammed sa të dush kënë bot. Tha, ti ju tregoj musliman, jo me emër, musliman të vërdet. Tha, kush shpëton nga i keqja e dorës ti? Men selim el muslimune, min lisani ju, o jeti, ta musliman i vërtet, është ai që musliman dhe tjerë kanë shpëtu nga gjua e ti dhe dora e ti, gjua e ti dhe dora e ti nuk i bëndë dëmë tjerë. Shu ishte ky. E i madhi Zotja dhe gjenetë. E gjithmon i madhi Zot, mos e bëndë vështirë, nuk ka nevoj me qenë i famshë, nuk ka nevoj pa tjetër tjeshme në i post madhë, nuk ka nevoj me qenë miliarder, me qenë me të madhin Zot. A di, vetëm i gjo, me qeni mirë, me qeni sinqert, me bot diçka të dobishme. Mund t'jesh askush në sytë e njerëzve, t'jesh shumë i madh, kësë shumë gjus i madh i këti universi, sa i veti ka kriju, gjithë gjë, së mund t'i paraqitesh ati si miliarder dhe u afrove, se pasurit e qejve dhe tokës i takojnë ati, së mund të tim me sëndime me pushtet, se pushtet i qejve dhe i tokës, qëpa ka më brënda tyre dhe jashtë tyre i takon ati, a i është i thot t'i shka e bëhë dhe a i botë, ti së mund t'i shkosh ati me pushtet, se ti e grims në pushtet në krasi me pushtetin absolut që ka ai, a i është shumë i mirë dhe pranon vetëm të mirë. Shkoj a i edhe i trokiti, një musliman i muslimani tjetër, tregon pejgamberi a.s. Tha, jam të shku dhe një vend të thoj, tha, jam të bod trekti e biznes. Tha, mjep t'i borgjë mua e t'i kthej pashat madhin Zot në këtë datë. I tha, i, sa të duen? Tha, kaqë,
E inshallah po fitoj mirë, e po t'i kthej ty ato që po m'jep borsh. Edhe ja dhaj. Tha, ku e shkrujmë në këte, ku e dëshmojmë në këte? I tha, ky që po ja merte ati që ja dha. Se në Islam, borgji shkruhet. Që nesër mos nindin probleme. Ku t'ja bësh borgj, shkruje. Sa i ta merë borgji sot, zot në arruj ka disa, harova të s'kam morë gjo. Ose vjen koha me edho, në thot, a, u të një, u më shbo si kur t'jen të mija, t'i thumje borgji. Që që ajo shkruhet, noterizohet, edhe ipen. Që nesër dhe më gjohë se kujto aji, e kujto më vula që është vënë dhe shkrimi. Por, ishte koha që ato se kishin këtë mundësi, edhe i tha, kush dëshmon për këtë? Pra hajtë të marim në i dëshmitar, i thot ky që përja ipte, o kefa, billahi shahida. Tha, mjafton Allahu si dëshmitar. Edhe mbyrë. O kefa, billahi shahida. Tha, mjafton Zoti si dëshmitar më, mjaft. Ska problem, njofë që je njëri sinqert. Edhe unë tha, pashë Zotin për të them, anija që po iki kthehet në këtë datë, do të si e lekët. Dhe ikë. Donë që, ja bo një Zotin marë atje, erdi me shpeci për të kap anijen për t'ja dhonë amanetin, anija ishte nisë. Edhe, gjithmonë nga Ademi a.s. deri në kiamet, njerëzit e mirë, besimtarët dhe besimtarët, musiman dhe musimanët, gjithë kohërat, amanetin dhe detyrimet që i kanë pas, i kanë kry, një nga elementet, nga kriteret që fitohet gjenneti firdeusit, është u alledhina umle amanati i muahdihim raun. Ka thonë Kurani sure Muminun të regon kriteret që shkosh në gjennetin më të lartë që quhet firdeus. Ka thonë u alledhina umle amanati i muahdihim raun. Ato që i mbajnë premtimet dhe i zbatojnë detyrimet që marrin për sipër. Edhe ky e pa që anija ishte njëse dhe umërzi shumë. A njëriu që Zotja shef që e ka njetë në mirë, do thushti, ky që bon dhe këte, a kështë e bon e gjinaf, po gjinaf qarë mërishtë, njëri edhe i si gjithë ne, por qëllimin e kështë të mirë, kush don, a t'ju të regojnë dhe njështë më të madhe shëjtanit që bon dhejte, e dy gjion këte për gjuma dhe thu, shklidhje kam unë ma të që u tham gjuma. Se unë po të regoj vetëm pjesë në mirë të këtyre personave, se edhe këto kanë qesi puna jo, kam bo dhe këto gjinafe, dhe këto ka pas rastë njët që i kam ashtru shëjtani malkum. Një nga gjërat më të mëdha që bën Zoti gjithësisë ndaj nesh është që shfaq të mirat që kemi e na mbulon neve gjinave të këqija. Nga shumë gjinave që i kemi bën jetë, gjithsecili prej nesh ka 7 miliardë që janë në botë, ka pas prej tyre sikur Zoti na ishte bë dukshme për njerëzin, s'do të na shikonte njerëzia me sy nga turpi. Ej, qofshi fal, një nga emrat, një nga cilësitë e tij është Satir, mbulusi i gjinaveve të njerëzve vetë dhe shpalosës i të mirave që bëjnë ato. Edhe këu mërzit shumë që s'po ja kthente amanetin, edhe një tip fut legët në ishishë, njëta fut dhe i letër si amanit, njëta mbyllë fort, edhe e hodhin det, tha, wa kefa, billahi wa kila, tha, Zotin mjafton si ndimës. I madhi Zot, tha, ka që pata mundësi, amanetin në anije nuk e lash dhe legët që t'ja dërgonin, tha, për ty është e mundshme çdo gjë, qoja këto legës është turp t'i dalat i parën, mos t'ja këmë plëcu detyrimin dhe fjalin që i kam dhonë, edhe vazhdoj më, nisja tjetër anijes do në të kohë. Edhe në basi erdi data, jupin anije edhe unis. Gjoja parë pas shkur shpine vetë, prapi pregatiti leket sa i kështë e marë, edhe shkoj të trokitu. Api derën a i, i tha mirë se vjen o vla. Tha, me turp të ka marë, edhe i nxori leket që i kështë e marë borsh dhe ja dha. He, subhanallah, ladhim, i pa i tha, që janë këto? Që janë këto tha se, ti mi ke sjell jërë muata. Sa i kështë e dalë me prit anijen, kohën që do vinte ajo, edhe shtarë dhe një, s'kishtë e pas jo, a i kështë qëtu po këshu gjirën në bregdet, edhe e kështë e pas shqishën, e kështë e apë, kështë e pa letrën, që këri thoshte nuk të erda do të pëzotit, ja lasha ma në të ndoshtë të asja. A vlati i kësjet legët, që që s'ka nevoj se i madhi zotë ta ka bot dityrimin ty, ta ka mbajt, u e ledhina umli e mana ati mu ahdi im raun, ato cilët i zbatojnë premtimet dhe detyrimet i qojnë deri në fund kur i marrin për sipër. Pra të begatoft i madhi zotë, shëndjus i madhë gjithësisë është me njerëzit që përpiqen me bomirë, jo me engjejt. Si jemi engjej? Jemi njerëz që përpiqemi në luftë e madhe. Zoti kur e krijoi njeriun, ja instaloi brenda ti të mirën dhe të keqen. E kjo është betejë që do ndodhi deri çastet që do japim shpirt. Gjithsecili prej nesh bën luftë çdo ditë, çdo orë, çdo minutë, çdo javë, çdo muaj, çdo vit deri në çastin e fundit. Që a do ta fitoj betejën do jetë më shumë i mirë sesa me gabime. Edhe Zoti na fal, 33 janë veçanti, jetojmë në vende që njeriu mund të bëjë gabim.
Pra janë vende si Shqipëria e Merall që njeriu mund bëj gabime. Sepse gjërat që kanë dalur i madhi Zot shpeshherë janë me shumicë dhe janë kudo. Ishte i tregtar. Edhe e kishte bërë Zoti mbar atij, po nuk u shqute për ndaj njerëz që kishte bërë ndaj mrekulli, edhe në gjë të madhe me ato lek. Edhe vishin njerëzit merrshin borx. Edhe ky i jepte. Thotë kur i bjen ti, thotë ai për 3 muaj. E sigurt edhe iktaj. Vinte tjetri kërkonte borx. I jepte borx, thotë kur vjen ti? Mbas 6 muajsh. Edhe kështu vazhdonte. Kur i vishin ato mbas 3 muajsh, i thoshin ati, se s'kishin as shanse me taku këtë, se ky ishte shumë i pasur. I thoshin atyre sekretarve, menaxherve, i thoshin, thuj i her se do është ana e shtyr dhe i tremujsh se ngusht kemi qenë. Kështu i thoshin. Edhe ky si që ishte aty, vishin ato i thoshin, përshlit i kanë si të legët, po, apo ja shtyr pak, po ja shtyr i tremujsh si 6 mujsh se ngusht kanë qenë. Thot a i shtyr janë. Kaloja edhe 3 muaj. Profeti Alayhiselam tregon këtë, na dil sad. Tha kaloja, shtyrja edhe 3 muaj. Ati 6 muaj, shtyrja edhe 6 muaj. E përshdit, i leconte duke ja shtyr borxhi. E subhanallahu alazim për atë që jep sadaka, jep që s'don më, po borxhin. Do e merrte prapë po e shtyrte në kohë. Pa subhanallahu alazim për atë që jep sadaka. E subhanallahu alazim për atë që jep zekat. Se sa bekohet nga i madhi Zot, i qofshim atij fal. Lezër dhe motra ndëruara, ju begatoft i madhi Zot. Ky njeri vdish si çdo vdesim gjithë. Dhe thot profeti alayhis salam del përpara sundjusit suprem të universit në gjykimin e madh. I thot Zoti i gjithësisë engjëve, tha ky person ç'tmira ka ky? I thanë ato i madhi Zot, shumë mira nuk po gjem. Tha çfarë ka pas veçori robi im? Tha i madhi Zot ka qenë tolerant me borxhlit. Ja shtyrë të atyre afatet. Për subhanallah al-adhim, për nga Zoti që kemi, tha, a ky ka qenë tolerant me njerëzit e mi? I thënë, po, ka qenë shumë tolerant. E, ju dëshmoni, tha, se më tolerant se unë nuk ka. Thot i madhi Zoti, thot e njëve, atyre mësojnë i mirë, se më qofë se ky ka qenë tolerant me njerëzit, e më tolerant se mua, edhe më të mëshirë shumë se mua, nuk ka. Ky i ka toleru, dhe unë përja toleroj gjinafet që ka bo. Futen i në gjenet. E i madhi Zot, për këte, nuk është se kishtë në i diçka tjerë zakonshme nga vepra. Shikojnë i pra, që limi asaj që po trajtojmë sot është që mos nguro dhe mos nëmvleco dhe fuqizo elementet e forta që ketë mirësis, të japësh atyre revansh, se ndërshta i madhi Zot në përmjet tyre do të fali kusuret dhe do të fusin gjenetin e përjetëshem që ka kriju i madhi Zot për njerëzit e ti. Imam Ahmed ibn Hanbel u thonë nga Bagdati, djetar i famshëm nga më të mëdhej të historisë islam, një nga 4 shkollat juridike të mëdhaja islam, shkon në Medine e profetit a.s. edhe për pun, edhe për ibadet, e thot do flejnë gjami atë natë. Edhe nuk e dinte që në gjami që donde me flejt, ishte regull që mas si atësis të dinë që sepse nuk u flenë të në gjami. Nuk u lejonde për regullat që i kishin në atë kohë. Dhe i shkreti duke me ndu se kishte të planifikuar këtë, në beti edhe doli jashtë. Tha të gjene i vend që mundem të orientohem që të flej. Dhe shkon, ishte një dyqan buke. Ai zotëria aty që ishte buk pjekës. Edhe shiste buke gjatë ditës. Shkon Imam Ahmed ibn Hanbel në Medine, në Mekë, në Basra. Në Sham, ku gjo kishtë në zënës dhe njërës i mërshin diturin nga Ahmed ibn Hanbel, por nuk e njëshin me tyrë, se si shte koha sot me që e kështë parë në televizor. Kështë si e me ishte shumë i madhë, pa i modest, nuk tregon të kush është, dhe i shkon buk pjekësit. I thot, begatoft i madhë i zotë, selam aleikum. I thot, aleikum, selam, mirë se vjen, tha nuk njo. Pra nuk je këtu. Tha, nga Bagdati ka bardhë. Mendova të flenë gjamis, kishte mundësi, a ka nëjë vënd, pra pa e themi me terma moderne, ka nëjë hotel që të shkoj, nëjë bujtin. Thaj, e, subhanallah, l'adhim, shfarthuar njëri i Zotit tha, shpia ime është shpia jote. Tha, sot jem mikë ke unë, me në kane ju minu bilahullit om l'akhir, kush besën Zotin din e gjikimit, e nderon mikun, tha, ti jem mikë ke unë, tha, vetëm apret pak, dhejë sa të mbaroj punën e sot me përpjekjen e bukve. Po, i tha dhe ullë, që bënda i bukvjekës njëri i thjeshtë, se a mi zdonë, s'ka nevoj për spaleta.
ai e përmend te Zotin shumë. Astaghfirullah, dëgjonte kë astaghfirullah, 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 Zotin fal, Zotin fal, Zotin fal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Nuk i pushonte asi sekond gjua tu përmend sumdjosin e madhgjësisë. Edhe ky bëri përshtypje. E bukpjekës ky dietar i madh shumë, kolloz i madh. Edhe duroi kështu e pa u kënaq shumë. Pastaj ai mbaroi tha, të lodha pak, më fal, tha, po duhet ta mbaroja punën. Hajde tani në shtëpinë time. Edhe nisën rrugës. Bëshin pak bisedë, sa mbaronte biseda, ky e shikonte me bish syrin, ai la ilaha illallah. Bukpjekësi, astaghfirullah. Wala hawla wala quwata illa billah. Kto fjalët e famshme islame që njihe, wa subhanallah, wa alhamdulillah, wa allahu akbar. Fjalët e mëdha islame. Edhe ju po qefi tha, mashallah, ty të begatoft i madhi Zot tha, nuk e hiqke përmendjen e Zotit nga gjua. E shëndjua, ja fis kishte po 10 vjeç. Tha Imam Ahmedi thot, Ibn Hanbel, tha sëndjosi i madhi gjithsis ka thon, ja ju alladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Tha ju që keni besuar përmendjen e Zotit shumë, siç i takon atij. E ti tha po e përmendke. Në surën Bekare tha ka thon, fadhkuruni yadhkurkum wa shkuruni wa la takfurun. Tha më përkujtoni ti, përkujtoj, më falenderoni, mos më mohoni o njerëzit e mi. Tha lum për ty që e praktikoke kaq fuqishëm fjalët e madhit Zot. Tha ja, me këtë jetoj. Kjo është esenca jetës time, ushqimi jetës time, kënaqësia jetës time. Dhe tani, duke qenë dietar i madh, dinte që po ta përmendësh Zotin shumë, ai të ngren shumë, ai të nderon shumë, ai të bekon shumë, ai të begaton shumë, tha, aja ke pa hajrin, aja ke pa mirësin, këtë përmendjet madhit Zot kaj shumë. Tha, ai po, pa shatë madhin Zot, po ta tregoj ty, tha, se si kur po minzirke nga zemra, nga shpirti fjalët, tha, pa shatë madhin Zot, gjdo gjo më shbon tokë gjenet. I lutem sundusit edhe avash, avash, arritën në këshpia. Tha i lutem të madhit Zot e ma pranon për i jirë lutje. Kur u ullën, i shkojnë në shpia u ullën, ura atë unë, tha, po shumë i mërzit jam, e po hapem me ty. Tha, qëfar ka ndodhë? Kam frikë, tha, mos Zot i është mërzit me mu. Buk pjekësi. Tha, pse qëfar ka ndodhë? Tha, gjithmon që kam qenë adhurus i mirë i ti, gjithmon lutje të smika këthim brapsh. Kam i lutje që përja bojtë sako, s'ma ka pranu, kam frikë mos o mërzit. Edhe kjo e shikon dhe drejt, pashtë madhin Zot, tha, qëfar je lutë Zotit ti, me këto mirësi, me këto përmendim dhe aje që bënke, qëfar është aje që je lutë ti e s'ta ka pranu? Pashtë madhin Zot, tha, buk pjekësi shumë jam mërzit, kam kohë që kam dëgju për i dietar në Bagdad, që pa është përmdan dije në dritën islame me të madhe, i jam lutë së ndjusit madhë suprem, o Zot ma mundsoj e të takoj, tha, s'po e takoj dot, mos është mërzit Zotit me mua. Edhe kjo i tha, jo, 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 jo. Tha, Zoti së shmërzit fare me ty, ta ka sjellë brenda në shpi. Ja ku e ke, tha, përball edhe mik në shpinë tatë. Tha, unë jam Ahmed ibn Hanbel. Kënda i rritha i qetë, e adhuroj e Zotin, sa i është ma ato që adhuroj. Lezër më të rëndëruar, bukpjekës ishte. Modest, por lidhja me Zotin s'ka nevojë të kesh spaleta. Shtu edhe shtu me shumë ajete, shumë ditë naftojnë që të bëjmë veprat mira, edhe të mundohemi të jemi me Zotin. Kërkojmë falje për gjinafet e për kusuret, e t'i lutemi Zotit gjithsis, gjithmonë e më shumë, si që ishte lutja e famshme, Zot në largohë neve nga mëkatet, si që largohëve lindje nga perëndimi. Mundohemi maksimalisht, largohemi nga i keqja se na bën dom neve, Zotit si bëhet dom për asgjë, dhe në tjetën kohë, që ofse bim mëkati, themi Zot na fal, dhe gjërat e mira që kemi ti bojmë, sepse ditët e jetës po kalojnë, e veprat e mira duhet i shtojmë. Sepse do vi koha që të hikim nga kjo botë e do pendohemi që si bëm ato të mira që na mësoi Zoti i Madh i gjithësisë. Inshallah qofshim më të mirë se ato fjalë që flasim. Amin ya rabbal alamin. E kulu ma tastami'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Ela ina hasan al kalam wa ablagh an nidam. Kalamullahi al malik al aziz al allam. E falenderojm shumë të madhin Zot. I qofshim ati falë që na bori neve për muslimanëve dhe muslimanëve, për besimtarëve dhe besimtare. Mos aq shëllëzu i madhi i Zot, vëllezër dhe motra nderuar, do të shimqen të humbur në botën e pasioneve dhe vetveseve shkatruse. I madhi i Zot, me shpirt lutemi na i falë gjitha gjinafet e jetës tonë. I madhi i Zot, fali, mëshiroj, begatoj, lartësoj dhe fisnikëroj baballaret edhe nënat tona. I madhi i Zot, ato që kanë ndruar jetë, ndriçoja shpirtin atje ku e kanë dëboj nga banorët e xhennetit. I madhi Zot arsimoj, bojt moral, se më fali dhe më shiroj trinjtë edhe të rejatona.
i madhi Zot, boj fëmijët tan, dietar, shkencëtar, hafiz Kuranit famlar, të ruaj ato nga çdo e keqe. I madhi Zot, lutemi me shpirt, kur të jemi duke vdekur, themi fjalën la ilaha illallah, dhe në ato çaste ti jesh i kënaqur me ne. I madhi Zot, na jep xhenetin e Firdevsin, ndër nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. I madhi Zot, nëse na bën nga banorët e xhenetit, na mundson ta shikojmë bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde. Ti je më i bukuri, ti je më i lartë, ti je më i miri, ti je më fisniku. I madhi Zot, kush është i smurbri në shërojë sa më shpejt. Dhe ai cili është me shëndet kurrë mos pa sëmundje. Ibadallah, inna Allah yamru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fashai wal munkari wal bagh'i idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimus salah.